Basquiat prožeta. Basquiat prožeta, što pa dokašti burbe. Hvala po, hapi dhom, dhom ti paske, me dhom që ndrejeshe që kushti. Gjysa dikun në të shpia. Nale, a i vërja që të gëjës? Dhe kështë në ratër e na i shtyna, idiot i dreqit, idiot edhe ti si Serbia, për na i shtyna, a ki qe për na i shtyna, apo dhe me shty halja. Jena këtu në Ferizaj, e këtu jena me doktor Romolakin. Përshëndetje, doktor Romolaki. Përshëndetje. Ti je, më ke thonë që je doktor i qkahit. Kete. I ketëve. Do me thonë ti je doktor, sepse ti tash je masë, je pjesë e Kosova Infos. Apo? Po, falemderit shumë. Duke i po intervistat e tua, se sa kanë shku, e qysh kanë shku, atëherë Kosova Info ka shpre gatishmërinë për me bashkëpunu me ty, sepse vërtet hani lezit e ka një doktor të busqeshjes. Unë e thash doktor të busqeshjes, po ti thove doktor i gjithë shkafit. Unë e tham doktor i Barcoletave. Po, shka është Barcoleta? Barcoleta është shtosa. Ja, Barcoleta është një kuti me fleta. Ja. Çka ka në ta? Shka në të fleta, çka ka? A më fletën e mejsi ta është. A ta më kështë të reqnet. Gam, çka po hanë që po e merë këtë frymëzim pozitiv? Basquiat prožeta. Basquiat prožeta, kështë po të kështë i burbe. Ti me Basquia, a mund po i hanë? Valla po, hapi dhom ti paske, me dhom që ndrejeshe që kushti. Gjysa dikun në të shpia. Nale, a i vërja që të gëjës? Se kusha Basquia i prishtën dhom. Ja, ja, a vi qka i forcon? Qka do me botash me Kosova Info në bashk? Bashk po më intereson kjo, sepse njerëzit me padurim të përesin, qka do me bo urimi? Unë njerë shfrizë e rastin, ka përshëndës rejtorin. Në Kosova Infos, atë që më ka besu. Emanuel Deman, atë që më ka besu që të jemë pjesë e Kosova Infos. Po, por me bërë, dishka e shumë ma vonë. Qka kime e pa? Ta shumë, më vërëtë, si pas ideve, qëfar ideja vinë, se për më vëjtë i së më kujtojnë. A është mirë me kapë mikrofonin dorë? Ala, jesë të zarrim. Unë e për të adha mikrofonin tash, mikrofonin tem, edhe kape me dorë e ta këshimi që ka përban. Vesh mës në banë horë ku ta kapsh me dorë, që? Ja, jesë e shëngoj shumë fort. Pytja jote e parë për mu, jam klient. Për shëndetje. Për shëndetje, a ban një pytje? Po. Prezente u. Una? Une jam, jo, une. Unë jam kushtrimi. Se ta një thëj kështrim, po këto ta hoksha ka jë për zemrën. Dhe së përshë që o fjallë banode. Jo, kanë thash. A, kanë. Do më thonë thash zemrën. Ka shumë. Pytja, hajde, ju jeni Kosova Info, a? Po, ne jemi në Kosova Info. Po, hajde pytjen. Pytja është... Pytja, jo po pytja. Po dhe pytja. Ose të zhe pytja le laknurë. Ja, laknurë. Sa ngra porë zitë. Oke, hajde. Pytja porë është... E kur është palë pavarësia Kosovës? A, këtë okshë dreqënët! Apo kam të bu, amës, asë këmë i këptu. Pavarësia Kosovës është palë me 17 shkortë në 2003-ën. Në ca ora? Ora në 12:55 minuta e 63 sekonda. Ja, mësë i gabim pak. Pse? Se pavarësia Kosovës është palë... Tu jetë të mëngjes, para buke, jësë është palë mëngjes, e unë kërë e kom hapë televizori, nga shka për të... Jam kanë konvik, student, konvikti nëmër 3, dhoma 102, e kati 2, edhe vetë veza, këtë e këna pasë dhomën e televizionit, edhe kërë e veza televizionin, shka tha, është palë Kosovë, shtetë, demokratikë, popo. Ama ora. Ora, 12:55 sekunde, 65 minuta. Ora kon 15:25. 15?
25. Kësër e kësër në ora trena ishtyna, i diut i dreqit, i diut e vetës i Serbia, për në ishtyna, a ki qërë për në ishty, apo dhe me ishty halja, bas po dhe me banë mas shingjergji kë ka shpallë, në shkor të shpallë, oj babure, aspe si moshkë, po me shta shpe shkor po, pëse po ma shtimë gërën, pëse po mi ha minutat, aspe djerë mërë mi ha ujëra. 25, dhe më thonë, u konë mazite, 25. Pijet e dytë. Hajde. Fleta Mesit, a shko që të thejetë? Wallahi, Fleta Mesit të rosët! I qarë ty e si për të... Unë e kam një pytje për ty. Po? Me dukat, a me diamant? Kosh? Me dukat. Me dukat. Wallahi, se ke qëllu, se pak se me diamant e ka kështër e vaj si Michael Jacksoni. Edhe këta më ka dhënë, më ka blinë një shok, që shumë me falënderoj, visarit prej unë i të gjithë. Kësëra urime dhe përshëndetje. Përshëndetje. A të kje dhe naj pytje halo, apo du me hetë? Jo, e, si shkoj pim ka një kove, se vëllon... Oke, o vëllon që po me pi kafe, sepse nëse ti anis që shtu mi marrë njështë në rrugë për kafe, unë vjen keq, ta vesh mikrofonin, po vëllon nga shka për tëmë. Kam i kalëzo, me në gjybe, me zilfi, me miradi. Me mukadeze. Me mukadeze, dresë që da fedi, e, ato... O, burdoj e kam. Aj, mukadez, se ljam pak pa që kjo babure, vallahi. E ti re që to, unë e kalof shimirë se, nga të dashurit e me, kalof shimirë se, kë kështë të bo pritë, e nesërën, këme përshëndetje pas kamenisë.